O e budher, gjatë kalimit të natës e ditës, ty të paksohet mosha, të ruhen punët dhe vdekja të vjen papritur. Kush mbjell të mirën, do të korr mirësi, e kush mbjell të keqen, do të korr pendim. Çdo mbjellës do të ketë korrje të njëjtë me atë që mbjell. Ngadalësia nuk e paraprin çastin, as lakmitari nuk e arrin atë që nuk i është caktuar. Ati që i është dhënë e mira, Allahu ja ka dhënë, dhe ai që është i mbrojtur nga e keqja, Allahu e ka mbrojtur.